mirësevini në takimin tonë të fundit të javës në Sport News. Historike, Brike Ncalia shpallet nën kampion bote në peshngritje. Shtangisti kuqezi zhvilloi një garë perfekte duke siguruar medalje ari në stilin e shkëputjes dhe argjend në stilin e shtytjes. Për fat të keq, për 1 kg më pak Ncalia u rënditi dyti në dy garësh. Shkëlqen edhe një herë tjetër peshngritja shqiptare me 3 medalje, 1 ari dhe 2 argjendi. Brike Ncalia, i katërti në botë në olimpiadën e fundit, shpallet kampion bote në stilin e shkëputjes, nën kampion në shtytje dhe nën kampion në dy garash në peshën deri në 73 kg. Shtangisti shqiptar ngriti 156 kg në provën e fundit dhe finale, duke kaluar rivalin tajlandez në shkëputje. Ncalia nisi me 152 kg duke ngritur pa probleme, po ashtu edhe peshën 154 për të shkuar në provën finale teksa ngriti 156, si askush tjetër dhe shpallet kampion bote. Ndërsa në stilin e shtytjes, Brike Ncalia shpallet nën kampion, duke zënë vendin e dytë pasi ngriti 186 kg, 6 më pak se vendi i parë. Tentoi 190 në provën e tretë, por shtangisti ynë nuk ja doli. Si pasoj, Ncalia u rëndit në vendin e dytë në dy garësh. Ndërsa Erkan Gjerima i zuri vendin e katërt në shtytje, vetëm si pasoj e peshës trupore më të madhe. Ndërsa në shtytje, ngriti 180 kg në provën e dytë.